paktën 65 milion euro janë shpenzuar nga partitë politike dhe kandidatët e tyre gjatë fushatës për zgjedhjet parlamentare të Tre Korrikut. Drejtuesi i zyrës për mbrojtjen e qytetarëve përfaqësuese Transparency International, Kreshnik Spahiu, ka deklaruar këtë shifër kolosale rezultati një monitorimi të institucionit të tij. Monitorimi është bërë nga spotet në media, afishimet publike, aktivitetet e ndryshme elektorale, apo edhe mitingjet pasi vetë partit nuk kanë qënë transparente në lidhje me shpenzimet e bëra. Vëzhgimi i zyrës për mbrojtjen e qytetarëve rezulton se zgjedhjet e fundit të Tre Korrikut kanë qënë zgjedhjet me faturën më të lartë, zgjedhjet elektorale më të shtrenjta që kanë ndodhur ndonjëherë në Shqipëri. Dhe kjo për shkak të financimeve private të donatorve, biznesit, individve, të cilët kanë financuar dhe dhuruar shumë amaramense për një fushat kaq të shtrenjtë. Mund të them për kuriozitetin e teleshikuesve që dyshemeja e faturës financiare të këtyre zgjedhjeve, sponsorizimeve, për të gjithë partitë politike dhe kandidatët arrin 65 milion euro. Por kjo është një shifër dysheme, është minimalja, pasi bëhet fjalë për shifra shumë të mëdha. A nuk të flasim për kandidat kampion, dhe themi në shpenzime? Cila është shifra maksimale që ju është shifra maksimale është për afro 1 milion euro e njërin nga kandidatet më të shtrenjtë. Në krye qytet, pa. Nëse mund të pyes, ky kandidati kampion i Tiranës ka rezultuar fitues? Besoj që kurioziteti do të shohet shumë shpejt për gjithë teleshikuesin. Një raport të detajuar rreth shpenzimeve të politikës shqiptare për zgjedhjet parlamentare të 2005-s, zoti Spahiu do ta paraqesë në 22 korrik në Komisionin Evropian në Bruksel, gjatë takimit që do të bëhet me vendet kandidate për procesin e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian. Zoti Spahiu i kërkon ndërkaq Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të respektohet ligji për deklarimin e shpenzimeve të bëra gjatë fushatës elektorale brenda 45 ditëve nga secila forcë politike pjesëmarrëse në to.